Në ditën ndërkombëtare të Romove, Save the Children në bashkëpunim me Qendrën e Bashkimit Evropian në Shkodër kanë realizuar një aktivitet për t'i kujtuar komunitetit dhe institucioneve se fëmijët rom dhe egjiptian janë të barabartë me fëmijët e tjerë. Drejtuesja e Save the Children tregoi se shteti ka përcaktuar prioritete për këto komunitete, por ka mungesa fondesh. Shteti shqiptar i ka vënë prioritet sepse ka disa projekte dhe bashkëpunime me të cilat neve jemi dhe pjesë. Problemet janë që shpesh fondet që alokohen për këto komunitete nuk janë të mjaftueshme. Është fakt që situata e tyre nuk është atje ku duhet dhe shteti shqiptar ka akoma shumë për të bërë që të realizojë të drejtat e këtij komuniteti. Nga ana tjetër, Meço ka treguar se nuk mund të flasim për shifra kur bëhet fjalë për këto komunitete. Është e pamundur për të gjetur shifra të sakta për fëmijët që nuk kanë hyrë kurrë në këtë sistem dhe kjo ndodh shpesh për arsyet e lëvizjes së komunitetit, mungesën e regjistrimit në zonat ku ata jetojnë apo dhe kushtet financiare në të cilat ata gjenden. Këto fëmijë më shumë se askush kanë nevojë për vëmendjen shtetërore, nevojë për arsim, strehim, shërbim shëndetësore e shërbime të tjera publike. Megjithatë, është i vështirë trajtimi i tyre si rezultati mos regjistrimit tërësor dhe karakteristikës së tyre nomade.